Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni zbogt në flokët tuaj, largoni me vetëm këtë truk natural. Kripa e detit është e e pasur me minerale, si që janë magnezi, kaliumi dhe natriumi, ndërsa ta e bëjnë atë, aleat shumë të fuqishëm të bukurisë, përdoret për piling të fityrës dhe trupit, zbardin e dhëmbëve, si edhe bajnë për shputat të lodhura. Por a e keni ditur që mund t'ju azit problemin me zboktin? Êshtë bonus që këtë trajtim në të cilin blogeret botërore betohen, është i lirë, një kilogram krypt të trash, kushton më pak se një euro. Ja se si duhet të veproni. Njom një flokot dhe ndani në disa pjesë, në përsi të kokës, hidhni një ose dy luk krip, deti dhe me gjishtat të lagur, bëni një butësisht masash flokove për 10 dhe në 15 minuta. Nëse mund të kërkoni nga dikushe të ua bëj masajin, është edhe më mirë. Do të jetë më je efekqëm, ndërka që dhe ju do të këna që një me masaj. Pastaj, hidhni një shampën dhe shpëlani flokët, Rezultati do të jeti dukshëm që nga përdërimi i parë. Metodat e leta në kusht të shtëpije për të trajtuar zbokthin. Zbokthi është mjafti bezdishëm, por nuk ka të bëj vetëm me një problem kosmetik. Për tharje lëkurës të kokos dhe stuhit e grimësave të barda, që lëshon nga floku, shkakton nga një dermatiti lëkurës, myku, ekzema ose psoriaza. Aspirina Aspirina për mbarnacit, salicilik, ndaj është e mirë kundër zbogthit. Aspirinë mpluar mund të ashtoni në shampo, sa erë që të lani kokën. Bani në kokë për një ose 2 minuta dhe më pas shpër lani me ujtë ngrot dhe të bolshëm. Sod buke Soda e bukës është një nga përbërsit që nuk mungon në asë një guzhin. Ajo është efikase kundër zbogthit. Fërkojnë skalpin e lagur me një grusht me sot buke. Mos e lani me shampo për shpëllani me një herë. Soda e bukës pakson sasin e mykut që shkakton zbog. Soda mund të përthaj flokën në filim, por me kalimin e kost, skalpi do të prodhoj vajra natural, duke lën flokën të but dhe pas zbogt. Uthula e mëllës, aciditeti sajnë dryshon pehashin e skalpit, dhe vërstirëson të renin për rritin e mykut dhe zbogtit. Përzini një qërek filxani me u thumole dhe një qërek gote me uj në një shishe dhe me të lueni skalpin. Buloni kokën me një peshirë për 15 minuta dhe në një orë dhe më pas la një kokën si zakonisht, bëjni këtë dyherë në javë. Solucionet që për larse të gojës Nëse zbogthi ka marrë për masa shqetësuese pas të larjes, flokun shpëlani me një solucion dentar pa alkohol, më pas për dorënje zbutësin. Solucionet shpëlarës të të gojës kanë vlera kundër mykut dhe parendalojnë zbogthin. Vaja rësë të kokosit është një kur që funksionon për parës të të bërë një banjë, hit një trej dhe në pesë lukë gjelle me vaj rësë kokosit në skalp. Fërkoni mirë dhe mbajni për një orë, më pas la kokën me shampo si zakonisht. Limoni Masajoni skalpi me 2 lukë gjelle me lëngë limoni dhe më pas shpëla me ujë, më pas përzdini një lukë qaj me lëngë limoni dhe një gotë me ujë dhe shpëla kokën. Për sëritin i qdo ditë diri sa zbogthit të zhduket, aciditeti i limonit e kulibron për hashin e skalpit. Kripa Hidhni pak krip bi lukurën e kokës, bëni një masajsh të një thjo të skalpit dhe më pas lani me shampo si zakonisht. Aloe vera Kjo bime mrekulueshme, një vetëm që heqës bokthin, por edhe ndjesin e kruajtjes. Masajoni skalpin me gjel të aloe verës për para se të bëni banjë, kokan nuk do t'ju kruet më. Hudra Udra lufton bakterë dhe mykun që shkakton zboktin. Me thelpin të grirë dhe të shtypur, mund të fërkoni kokën për paras dhe të bëni banjë. Për të shmanë gurerën e keqe, mund të përzini hudrën me mjaltin. Vaj u lirit Lyni flokë dhe lukurën e kokës me 10 pika vaj u liri. Bulohë një kokën me një qese dhe mba një gjatë natës. Të nesëmen, la një kokën me shampo. Ndonse nuk konsiderohet një problem shëndetësor, zbokthi është problemi me i zakonshëm i lëkurës së kokës që shqetëson një pak persona. Në dukje, zbokthi ngjan si lëkure e vdekur e kokës, por këto grimca të bardha si pluhur shkaktohen nga një mikroorganizëm parazitar, një kërpudhë e lëkurës. Kur kjo kërpudh prodhohet në sasi të mëdha, ose kur njeriu është e përindje shëm da i saj. Lëkura kondërve pronë duke kryuar zbogt në skalpin e kokës. Kjo problem mund të shëqërot edhe me kruatje dhe në rastin më të keq dhe me egzem zbogti dhe në këtë rast ju duhet i drejtoni dermatologut dhe pse në treg gjende shumë produkte që mbajnë në kontrol zbogtin. Egzistojnë dhe shumë përbërës natural që mund të trajtojnë këtë problem të lëkurës. lukurës. e mëllës, pasit ta keni larë flokët, masajoni butësisht skalpin me uthull mëllë dhe më pas lani me ujtë ngrot. Bëjni këtë veprim të rjerë në javë, një mund të përgatisni po për ashtu një përzirje me 2 lukë gjellë lëngë limonit të freskët me 2 lukë uthull mëllë. Aplikojni këtë mas në skalp dhe mbani në kokë për disa minuta. Shpërlarë si i gojës, pas ti keni larë flokët normalisht me shampo dhe më pas me balsam, me një shishe që sprucon, aplikoni listerinën e përzirë me ujë, vetëm në rënjët e flokëve. Lërni për disa minuta dhe më pas shpërlarë kokën vetëm me ujë. Nuk keni lënë gjë pa provuar, por ju stigurojmë që kjo do të jetë e fundit. Kosti Përzdini në një enë 200 ml kos me 50 ml, lëng limoni dhe masajon kokën për 15 minuta. Më paslan i kokën për pa përdoru shampo. Këtë rajtim jo vetëm që larëzgonë së bokhtin, por i jepe dhe shkëlqim floku tuaj. Soda e bukës Kryoni një pas duke përzdir 50 g sot buke dhe 50 ml ujtë tëftot. Aplikoni mbi flok të lagur dhe lërni të veproj për 30 dhe në 60 minuta. Ju mund të kryoni maska kundër zbogthit, duke bashkuar disa vajra bimor me lëng limoni si vaj u liri, vaj arës së kokosit, vaj lini dhe vaj i pëmës së qajt. Zbogthi është një dukuri shumë e pakënçme që prekë si femrat dhe meshkujt. A i shkaktojnë nga një mikroorganizëm parazitarë, një kërpudh dhe lëkurës. Kur kjo kërpudhë ndodhet në sasi të mëdha ose kur njeriu është i ndjeshëm ndaj saj, lëkura kundërvepron duke krijuar zbok në skalpin e kokës dhe thatësi të tij. Një për nëse jeni të lodhur nga blerit në farmaci, ne ju sugjerojmë këtë kura natyrale. Vaj u liri, i pasur me acidi yndyror omega 3, vitamina A dhe E, si dhe një sër antioksidant është rëndësishëm. Vahi u lirit është zidja ideale, nëse skalpi i kokës është i thatë dhe nëse keni zbogët. Mirë një një sasi të vogël, thuajse e dy lukë gjele dhe me mendimën e një furqë të butë, fërkoni gjithë kokën. Lërin i të veproj për një orë dhe më pas të lani kokën më ujtë vakët dhe shampo. Bira Një gotë birë është një justifikimi mirë Për të kaluar kom me misht, apo shkëputur nga ritmi i përdiqëm, por bira mund të përdoret edhe në trajtimin e zbogthit. Bashkoni një gotë bir dhe një gotë uthull mëlle, vendoste një nëzjar për disa minuta dhe më pas masajoni kokën me të. Aroma nuk është ashtë pak të nduese, por pas pak minutash nuk do të andini më. Mbani në kokë për 30 minuta dhe në fund lani flokët me ujtë ngrot. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë që do dit, kliko subscribe, juftërnë gjithashtu, të bërë një like në video tona nësi keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Halimin diri që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.